Okej, le të zhytemi menjëherë në këtë temë. Kur dëgjojmë fjalën vitriol, me siguri instinkti i parë është të mendojmë për ndonjë acid të ashpër apo për kimikate të rrezikshme që zjejnë në ndonjë laborator të errët mesjetar. Por, e dini çfarë? Në këtë shpjegim të materialit ton do të shohim diçka krejtësisht ndryshe. Vitriol nuk është thjesht një substancë apo një mbetje e pluhurosur e skaluarës. Është në fakt një nga akronimet më të thella dhe, sinqerisht, një udhërrëfyes genial për zbulimin e vetvetes dhe plotësinë psikologjike moderne. Është fjalë për fjalë një kod i lashtë që mban çelësin e asaj që sot rëndom e quajmë rritje personale. Pra, çfarë fshihet saktësisht prapas këtij akronimi misterioz? Çdo shkronjë përfaqëson një fjalë në latinisht. Visita interiora terra, rectificando invenies occultum lapidem, tingëllon bukur apo jo? Përkthimi i saj është po aq poetik. Vizito brendësinë e tokës dhe, duke pastruar e korrigjuar, do të zbulojmë gurin e fshehur. Kjo fjali e vetme ndryshon absolutisht gjithçka. Nuk jemi më duke folur për eksperimente shkencore me epruveta dhe zjarre. Jemi duke u ftuar në një udhëtim thellësisht introspektiv. Toka, në këtë rast, nuk është planeti fizik poshtë këmbëve tona. Është vetë toka e brendshme e njerëzit, psikika, shpirti dhe vedia jon. Tani, për të kuptuar vërtet thellësinë e kësaj ideje, duhet të hedhim syt tek botkuptimi nga i cili lindi e gjithë kjo. Pika thelbësore këtu është ai parimi i famshëm hermetik, si lart, ashtu edhe poshtë. Është një koncept që përmbledh në mënyrë të përsosur idenë se universi është thjesht një pasqyrim i qenies njerëzore dhe anasjelltas. Dhe çfarë do të thotë kjo për ne në terma praktike? Do të thotë se nuk mund të ketë absolutisht asnjë transformim të botës së jashtme pa një transformim të botës sonë të brendshme. Për të ndryshuar realitetin ose për të gjetur të vërtetën, secili prej nesh duhet fillimisht të marrë guximin të nisë atë udhëtimin e madh drejt vetvetes. Dhe kjo na sjell tek një kalimi jashtëzakonisht interesante, momenti ku tradita përplaset dhe bashkohet me psikologjinë moderne. Në këndvështrimin tradicional hermetik, alqimia ishte një përpjekje për të transformuar materjen, ku mendohej se çdo proces fizik reflektonte një të vërtetë shpirtërore. Por, pastaj vjen Carl Gustav Jung. Ky psikolog i madh i shekullit të 20 mori të gjithë këtë laborator alkimik dhe e zhvendosi atë drejt për drejt brenda mendjes njerëzore. Kjo e ndryshoi tërësisht këndvështrimin. Ai kuptoi se metalet që po transformoheshin nuk ishin fare metale. Ato ishin pjesë të papërpunuara të personalitetit ton. Qëllimi përfundimtar nuk ishte krijimi i arit fizik, por individimi, procesi i të bërit një individi plot, i integruar dhe i pandar. Për të arritur këtë integrim, alkimistët dhe më vonë Jungu përdorën një hartë psikologjike me 3 hapa thelbësor: nigredo, albedo dhe rubedo. Kjo nuk është thjesht një listë e thatë konceptesh, është një hartë e qartë, e strukturuar e vetë mendjes. Fillon me errësirën dhe shpërbërjen e plot, pastaj kalon përmes pastrimit dhe në fund arrin tek rilindja. Është një rregull i hekurt, pa kaluar përmes këtyre 3 etapave, nuk mund të ketë integrim të vërtet të personalitetit. Le t'i zbërthejmë pak me radhë, sepse secila prej tyre fsheh sekrete vërtet mbreselënse për zhvillimin njerëzor. Faza e parë lidhet me fjalët hapse të formulës son visita interiora terrae, që siç tham do të thotë vizito brendësinë e tokës. Kjo është nigredo, ose ndryshe koha e errësirës. Në terma jungian, kjo është një metaforë absolute për zbritjen në mendjen e pavetdijshme. Është ai momenti kur lihet pas rehatia sipërfaqes dhe nis gërmimi në thellësitë e panjohura të psikikës. Burimet tona shpesh e quajnë këtë errësira iniciatike. E vërteta është se thjesht nuk mund të ketë asnjë lloj drite pa e përqafuar dhe kuptuar fillimisht këtë errësirë. Po çfarë ndodh saktësisht gjatë kësaj zbriteje? Gjatë nigredos ne përballemi ballë për ballë me hijet tona. Të gjitha ato aspekte të vetvetes që zakonisht i shfehim, i shtypim apo bëjmë sikur nuk ekzistojnë. Kjo përfshin ballafaqimin me frikrat më të thella, lundrimin në një kaos të vërtetë të brendshëm dhe më e vështira, pranimin e dobësive personale. Këtu nuk bëhet fjalë për përbimsha imagjinar, por për pasiguritë më të thella të njeriut. Është një fazë thellësisht kaotike, padyshim, por këtu qëndron sekreti. Për të arritur diturinë e vërtet kërkohet një guxim i pamaskërt i parë këto hije drejtë në sy. Pak të shpërbërje të egos son të vjetër, është fjalë për fjalë e pamundur të ndërtohet diçka e re. Mirë po, pasi kalohet stuhia e errësirës, formula na udhëzon me fjalën e radhës, rectificando, duke korrigjuar ose pastruar. Këtu hym zyrtarisht në fazën e dytë, albedo ose e thënë ndryshe, zbardhja.
Kjo fjalë vetëm fsheh brenda saj të gjithë punën e jashtëzakonshme e rigoroze të korrigjimit psikologjik. Sepse, mendojeni pak, nuk mjafton thjesht të zbulojmë anët tona të errta dhe t'i lëmë aty. Tani ato duhet të kuptohen, të pastrohen dhe të integrohen. Është fiks pika ku fillon të shfaqet drita e brendshme dhe vetdia më në fund fillon të ndriçohet. Në praktik, ky pastrim ose rettificando përkthehet në veprime shumë specifike psikologjike. Është pak a shumë si një peshore që kërkon të gjejë ekuilibrin e saj. Bëhet fjalë për pastrimin e egos, që do të thotë të heqim dorë nga iluzionet e rehatshme që kemi ushqyer ndër vite për veten. Kjo kërkon një disiplinë morale vërtet të hekurt, kërkon përmirësim të vazhdueshëm të karakterit dhe, mbi të gjitha, kërkon balancimin e atyre energjive të brendshme që i zbuluam gjatë kaosit. Është vetë thelbi i idesë që secili duhet patjetër të korrigjojë dhe rafinojë vetveten përpara se të jetë i aftë të mbajë një vetdije më të lartë. Është një punë e pandërprerë, ashtu si mendore, ashtu edhe shpirtërore. Dhe e gjithë kjo punë e palodhur na çon më në fund tek premtimi përfundimtar i formulës son, faza rubedo ose e kuqa. Fjala kyçe këtu është, invenies occultum lapidem, do të zbulojmë gurin e fshehur, pasi te kalohet e rrësira e nigredos dhe pastrimi i albedos, zbulohet e sari vërtet. Natyrisht, nuk po flasim për një gur të fshehur diku thellë në ndonjë mal apo planet. Kjo është metafora supreme për arritjen e plotësisë personale. Është ai momenti i jashtëzakonshëm ku të gjitha pjesët e ndara dhe shpesh në konflikt të psikikes bashkohen në një harmoni absolutisht të përsosur. Ky detaj e demistifikon në mënyrë tërësisht geniale të gjithë konceptin e alkimisë. Nga njëra anë kemi atë idenë popullore të gurit filozofik, e dini, ato objektin magjik të filmave që supozohet të kthej plumbin në art të pastër fizik. Por nga ana tjetër, kemi atë që Jungu e kuptoi si kuptimin e vërtet të fshehur pas këtij miti. Guri filozofik si një simbol fantastik i vetdijes supreme, i rilindjes shpirtërore dhe i integrimit total të personalitetit. Ari i vërtet nuk ka qenë kur metali. Ishte një mendje e zgjuar, e ekuilibruar dhe thellësisht e plotësuar. Tani, fatkeqësisht, ky lloj ari nuk do të paguajë faturat në fund muajit, padyshim, por do të sjellë diçka pafundësisht më të vlefshme, një paqe dhe ekuilibër të thellë të brendshëm. Është një udhtim i mrekullueshëm rritjeje, thjesht i maskuar zgjuarsisht me fjalor kimik. Një fakt tjetër vërtet tërheqës është të shohim se si ky koncept rezonon shumë përtej alkimisë dhe psikologjisë. Ai shfaqet rregullisht në tradita të ndryshme iniciatike. Për shembull, në masoneri gjejmë këtë simbolike pothuajse identike të gurit. Është fikse njëjta ide. Njeriu fillon si një gur i papërpunuar, i ashpër, plot të meta, por përmes edukimit, dijes dhe një disipline të ashpër personale, ai e lator atë derisa e transformon në një gur të përsosur e të lëmuar. Ky paralel tregon shumë qartë se nevoja për këtë alkimi të brendshme, për të korrigjuar atë që jemi, është një temë tërësisht universale e njerëzimit. E gjithë kjo na sill natyrshëm në thelbin e vërtet të këtij shpjegimi, i cili përmblidhet bukurt në një pyetje të vetme por madhore: si mund të transformohet njeriu? Në një botë si kjo e sotmja, e cila është kaq e mbushur me shpërqendrime, ku ne vazhdimisht priremi të kërkojmë zgjidhje tek teknologjia apo tek faktorët krejtësisht të jashtëm, vëja të rioli na jep një përgjigje vërtet radikale nga thellësia e shekujve. Na thot hapur se gjithçka që ne kërkojmë, ari i vërtet, ndriçimi i mendjes, plotësia e karakterit, gjendet thellë brenda nesh. Thjesht nevojitet ai guximi fillestar për të vizituar brendësinë e tokës son, për t'u përballur me errësirën, për ta pastruar atë dhe në fund për të zbuluar thesarin ton të fshehur. Është një punë sfiduese, nuk ka asnjë dyshim për këtë, por siç na mëson edhe vet Jungu, është e vetmja rrugë e vërtet drejt individimit. Dhe ndoshta ky është transformimi më i jashtëzakonshëm që ndonjë qenie njerëzore mund të arrijë ndonjëherë.